Pas rritjes të çmimit të energjisë javën e fundit, qeveria shqiptare shpalli emergjencë për furnizimin me energji elektrike. Por pas kësaj, në një deklaratë për mediat, kryeministri Edi Rama theksoi se do të mbrojë konsumatorët familjarë dhe bizneset e vogla nga rritja e papërballueshme e çmimit të energjisë. Ne po diskutojmë të mbrojmë konsumatorët nga fortuna. Mbyllja e dritave do ishte pastaj kollaj fare. Po si jemi këtu për të rënë kollaj gjëra. Por në një kohë që çmimet e ushqimeve të shportës janë rritur në të gjithë vendin, jetesa për një pjesë të mirë të qytetarëve po bëhet gati e papërballueshme. Kjo për shkak se rrogat e qytetarëve nuk arrin të mbulojnë shpenzimet. Por për këtë, kryeministri tha se rritja e rrogave bëhet në varësi të kapaciteteve ekonomike të vendit, duke krahasuar atë me shtetet e huaja si Gjermania, duke shtuar se ajo do të vijë gradualisht. Pyetja ose kërkesa me që rriten çmimet, rrisni rrogat, nuk funksionon kështu. Hajde se ne nuk kuptokemi. Po, Gjermania dhe Franca, pse nuk i rrisin dhe nuk i bëjnë nga 20.000 euro për person? Ndërkohë, lidhur me çmimin e blerjes së energjisë, Rama sqaroi se ajo varet nga bursa. Nuk ka lidhje shteti fare se sa është çmimi në benzinat. Atë e vendos tregu. Në përfundim të fjalisë së tij, kryeministri Edi Rama deklaroi se plani i posaçëm për përballimin e krizës energjetike do të prezantohet ditën e nesërme.